Për mes një video të ndarë në rrjetin social Facebook, Ministre e Infrastrukturës dhe Energjisë, Belinda Baluku, ka treguar ecurinë e punimeve në nazën e madhe të Tiranës. Puna në këtë projekt madhor të infrastrukturës vazhdon me intensitet të lartë deri tashmë, në fazën finale, me një realizim fizik prej 80% të punimeve. Video e publikuar nga Baluku tregon progresin e dukshëm të punimeve, ndërsa Ministrja e ka cilësuar këtë arritje si një shembull të dedikimit dhe përkushtimit për përmirësimin e infrastrukturës urbane. Projekti unazës së madhe të Tiranës është një nga ndërmarrjet më të rëndësishme infrastrukturore në Shqipëri dhe pritet të transformojë mënyrën se si qarkullohet në kryeqytet. Ky segment rrugor do të lehtësojë ndjeshëm trafikun, duke krijuar një rrjet më të organizuar dhe duke shkurtuar kohën e udhëtimit për mirën e qytetarëve të Tiranës dhe rrethinave. Përfundimi i këtij projekti është parashikuar të ndodhë në fillim të vitit 2025 dhe realizimi i tij do të ketë një ndikim të madh edhe në ekonominë dhe zhvillimin e mbështetshëm të Tiranës, duke ofruar një përmirësim të ndjeshëm të infrastrukturës rrugore dhe rritjes së sigurisë për të gjithë përdorësit të rrugës. 140 kilometra. Sigurisht ka qenë një sfidë për ne, pasi na është dashur që këtë projën e Gjerozës ta zbusim dhe ta fusim në një kolektor. Apo jo? Që shkon përgjatë gjithë rrugës. Kolektor, inxhinier i cili ndjek gjithë gjurmën e rrugës. Këtu i kemi bërë një shërbim edhe Bashkisë të Tiranës, duke qenë se në portat që kemi krijuar ne, Bashkia e Tiranës mund të ketë akses dhe pas çdo prurje të madhe, pra pas një shiu apo një periudhë të gjatë shiresh, mund ta pastroj prurjet her pas here, duke mos lënë që të krijohen bllokime apo problematika të tjera. Ku jemi tani me ecurinë genti? Ecuria e punimeve është e kënaqshme, është sipas grafikut të punimeve, ka kaluar 70% e realizimit fizik, kanë mbaruar të gjitha gërmimet, masat mbrojtëse me mure, ka përfunduar pothuaj nyja në rrugën Myslim Keta, e cila do na lidh gjithashtu me rrugën e Arbrit, do jetë një portë tyrëse për Tiranën. Aty kemi pasur një sër shpronësimesh dhe prishesh apo jo, rreth 95 objekte. 95 objekte në total, një numër i konsiderueshëm do të thoja, po që janë realizuar të gjitha prishjet. Aktualisht janë... Stabilizanti këtu pas ka një ngjyrë shumë interesante, është pak i kush, po ta shikoni në të gjithë gjurma. Nga i kemi marrë stabilizante? Okay, nga tuneli Murizit, shu që prendaj ka këtë ngjyrë. Shumë mirë që tuneli Murizit ka shërbyer faktën në diçka në këtë botë. Sepse edhe nga Llogaria kemi këtu. Okay, atëherë duhet të dim që në Tiranë, në lotin 6 stabilizantët vijnë nga dy tunelet, nga Murizi dhe nga Llogaria, por kjo ngjyra e veçantë pasi ne kemi bërë inspektime pothuajse në të gjithë gjurmën, por kjo ka një ngjyrë veçantë dhe kjo e kuqja patjetër është e Murizit, se Llogaria është komplet e bardhë. Çfarë pritet në ditët në vazhdim? Si është procesi i kantierit? Këtu kanë filluar shtresat rrugore që i quajmë, ka filluar stabilizanti. Me mbarimin e stabilizantit, nga mesi i tetorit mund të fillojnë edhe shtresat asfaltike. Ne pritshmërit i kemi që në fund të muajit nëntor të përfundojnë të gjitha punimet në këtë kantier. Mos bë premtime të cilat unë i shënoj edhe do filloj në mes të nëntorit të them ku është premtimi që ke dhënë. Pasi në çdo rast ne kemi bënë një afat për të gjithë unazën e cila duhet përfundoj para mbarimit të këtij viti. Dhe siç kemi thënë, është shumë e rëndësishme duke qenë se këtu kemi disa lote që punojnë njëkohësisht, të kemi një koordinim mes palëve. Përshëndetje, puna mbar. Si jeni? Si jeni ju? A jeni mirë? Si po ecën puna? Mirë. Bëj çete. U lodhët? Në ndërkohë, këtu pra, mendoni që mund të mbarojmë në fund nëntori? Mendojmë që mund të mbaroj. Si që thamë, shtresat rrugore kanë filluar tashmë, nuk na pengon asgjë përveç kohës nëse do mbaj e mirë. Problematika tjera nuk kemi. Me gjitha të në patëm, javët e parat shtatorit ishin goxha me reshje, por besoj që gjatë kohës shtrimi stabilizantit reshje duen, apo jo, edhe për bërë në gjeshjen e materialit. Por, kur fillojmë pjesën e konglomeratit, apo edhe të shtresave asfaltike, reshjet na krijojnë një farë problematike, jemi në vjeshtë, është normale që do kemi edhe gjatë periudhës dimrit madje do kemi rreshje përpara, megjithatë me një grafik të duhur edhe me koordinime në të gjitha kantieret jam e sigurt që do t'ja dalim për të mos kaluar jashtë afatit. Kemi linjën e tensionit të lartë që sot është ajrore, me në bashkëpunim me OST-n kemi vendosur që këtë linjë ta
bëjmë na në bankinën e rrugës së re, do jetë gjitha nën toksore, linja e re. Ose shoja dhe ose teja kanë pasur një rol të rëndësishëm në gjithë pjesën e dytë të unazës, pra nga Shqiponia edhe deri në rrotullimin e Dajtit që më pas lidhet edhe me pjesën tjetër, pra atë të segmentit që lidhet me zonën e Bryllit, aty ku mbaron unaza ekzistuese sot. Kështu që ju është dashur si operatorit të transmetimit, ashtu edhe operatorit të shpërndarjes që të jenë pjesë e grupeve të punës për të lëvizur disa nga linjat kryesore, si ato transmetimit dhe ato shpërndarjes, dhe madje edhe duke i përmirësuar ato. Pra aty ku i kemi pasur erore, i kemi kaluar nën toksore me ABC. Ky bashkëpunim ka qenë i shkëlqyer, nuk ka krijuar fare vonesa dhe duhet të thënë që është shumë e rëndësishme në raste të tilla që të gjithë komponentët të koordinojnë. Unaza e madhe e Tiranës do të lehtësojë shumë trafikun në qytetin e Tiranës, do të shpërndaj trafikun pa pasur nevojë për të hyrë nëpërmjet qendrës. Kështu që me këtë investim nga autoriteti rrugor shqiptar dhe Ministria e Infrastrukturës, themi se kemi arritur një objektiv tjetër. Një objektiv tjetër në infrastrukturën urbane, e cila ndërlidhet në mënyrë moderne me të gjithë pjesën e infrastrukturës kombëtare, që janë autostradat që vijnë gjithë në Tiranë apo dalin nga kryeqyteti. E rëndësishme është të ruajmë të njëjtën linjë të sinjalistikës, të njëjtën linjë të mobilimit urban, pra ndriçim, gjelbrim dhe gjithçka tjetër për të qenë sigurisht në të njëjtën mënyrë të dizenjuara gjatë gjithë akseve. Por edhe duke plotësuar atë që kemi thënë nga fillimi, kushtet urbane të këtyre autostradave. Këto praktikisht janë autostradat mirëfillta, por me qënë se përshkojnë zonat ekzistuese mes për mes, apo në kratë të tyre, po ndërtojnë, si që është në zonën e Paskuqanit, po ndërtojnë komplet njësi të reja banimi, ne do duhet që të jemi shumë të kujdesshëm me mobilimin urban. Shumë faleminderit për inspektimin sot, jam e kënaqur me ecurin, shpresoj të vazhdohet me të njëjtin ritëm për dorëzuar si pas afateve. Faleminderit.